Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Falenderojmë Allahun xhalla xjalaluhu, salavatet selamet ja dërgojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata besimtarë të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Pa besimtari apo kafiri, a do të jep llogari para Allahu xhalla xjalaluhu apo nuk do të jep? Kemi dy mendime dietarëve, domethënë, për këtë çështje. Mendimi i parë se ata do të japin llogari para Allahu xhalla xjalaluhu, edhe ky është mendimi e Abu Abdullah al-Qurtubiut, Abu Hafsit, edhe një grup i Ahmed ibn Hanbelit rahmetullahi alejhim ajma'in. Janë argumentu me ajetin kuranor: "Walau tara idh wuqifu ala rabbihim", kur t'i shen në dit kriminalt duke qëndru para Allahu xhalla xjalaluhu, qala leysa hadha bil haqq, kjo nuk është vërtet. Ju të cilët e keni mohu ringjalljen, ju të cilët e keni mohu pejgambert Allahu xhalla xjalaluhu edhe Zotin xhalla xjalaluhu, a nuk po e shihni se kjo është hak? Ata thënë po si jo. Qala fadhuqu al-'adhaba bima kuntum takfurun. Atëherë shijoni dënimin në atë që e keni mohu. Shijoj dënimin që e ki mohu Allahun xhalla xjalaluhu, ke mohu pejgambert Allahu xhalla xjalaluhu, librat Allahu xhalla shanuhu, edhe shijoj dënimin që e ki mohu ringjalljen. Ke mohu ringjalljen, se ke mohu ringjall para Allahu xhalla xjalaluhu, atëherë shijoj këtë dënim. Thuhet se që ky ajet, që ta ajet kur e ka lexu Fudajli, e ka djali vet ka rënë tokë edhe ka vdek. Fudajli ibn Iyadi thuhet që këtë ajet kur e ka lexu namaz, djali vet ka rënë tokë. Pse? Se ata nuk i kanë lexu ajetet vetëm lexim. Jo, ata kanë lexu edhe kanë meditu, edhe i kanë kuptu ajetet se çka po do me thonë Allahu xhalla xjalaluhu. Allahu xhalla shanu thot: "Inna ilejna iyabahum, thumma inna alejna hisabahum." Tek ne kanë më kthy, edhe tek ne kanë me dhënë llogari. Gjithë njerëzit, prej Ademit alayhis salam deri te personi i fundit që ka me vdek, te Allahu xhalla shanu kanë më kthy, edhe te Allahu xhalla xjalaluhu kanë me dhënë llogari për çdo punë që e kanë bë. Qoftë e punë e madhe apo e vogël, qoftë namazi, qoftë mohimi, qoftë çka do në jetë, në qoftë se edhe në synin ton duket e vogël, mirë po për ato keme dhënë llogari për Allahu xhalla xjalaluhu kur do të dalim për Allahu xhalla xjalaluhu. Mendimi i dytë është, edhe ky është mendimi i Hasan at-Tamimit, al-Qadi Abu Ya'la, edhe disa dietarëve tjerë, se ata nuk kanë më llogarit. Pse më llogarit? Kur ata të garantojnë xhenemin, çfarë llogari e kanë me dhënë? Domethënë, s'ka nevojë më llogarit. Kur e dim për shembull ti nxënësi që ka me ngel prej klasës, s'ki nevojë me llogarit ti, çfarë që ngelish edhe u kry puna. Mirë po kur e din se nxënësi a do të ngela a nuk ka me ngel, domethënë ashtu kështu, atëherë për ato kemi llogarit. E kështu që edhe ky mendim kanë thënë, jo, kanë thënë s'ka nevojë Allahu xhalla xjalaluhu me llogarit. Pse? Se ata garantojnë xhenemin e kanë. Mirë po dikush thot, po ata punët e mira që i kanë bë, qafirat, as ka mundësi qafirat për shembull me bë punë të mira, as ka mundësi për shembull që në Afrikë po shkojnë edhe po ndihmojnë fukarat, po japin operacione, po bojnë sena në tek ne. Jo, edhe për këto ka përgjigje. Allahu xhalla xjalaluhu nuk i bën zullum, nuk i bën padrejti askujt. Qoftë edhe pabesimtar, qoftë edhe budist, qoftë edhe kush do që është, Allahu xhalla xjalaluhu nuk i bën zullum, padrejti kërkujt. Çka i bën atij? I jep mirësinë në dynjë, i jep një vill të mirë, i jep pasuri, i jep shnetën, i jep fëmijë.
është do më thonë ai shkovi si derë, ish noshe, si biki është. Ma, ky muslimani, Allahu xhela xhelalu e sprovon në dynja për me fitu xhenetin e Allahu xhela xhelalu. Mirë po, pa besimtarit i jep shnetën, i jep pasuri, i jep evlad, i jep, nuk ka sprova do më thonë në shëndetin e tij, e kështu që Allahu xhela xhelaluhu ja jep në dynja, që kur del para Allahu xhela xhelalu në ditën e gjykimit, mos me pas asa grimca atomit mos me pas sevap. Allahu xhela xhelaluhu thot: "Wala yus'alu an dhunubihim al-mujrimun." Në ditë nuk kanë më pyet kriminal për mëkatet e tyre. Mëkatet që i kanë bo, vrasjet që i kanë bo, hajnin që i kanë bo, kriminale nuk kanë më pyet. Pse? Direkt ka me shku në xhenem. Allahu xhaleshanu ka thënë: "Wala yukallimuhumullah." Allahu nuk kam i fol. "Wala yanzuru ilayhim." As nuk kam i shiku ata njerëz kriminal ditën e gjykimit. Andaj ky është mendimi i dytë. Ibn Abbasi radiallahu anhu thot: nuk kanë mu pyet për rahatin e tynve, nuk kanë mu pyet, mirë po kanë mu pyet pse s'kan bo punë të mira, pse s'kan vepru punë të mira, për ato kanë mu pyet. Allahu xhela xhelaluhu thot: "Wa qadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an manthura." Ne kena mi apru punët e tyre. Ka më ardhur ndoshta dikush me sevape sa kodra, shumë sevape, rrugë ka shtru, spitale ka bo, shkolla ka bo, operacione ka bo të shumta, shtëpia i ka bo ndoshta fukarave, ndoshta dhe xhamia ka bo, Allahu e di, ndoshta dhe punë edhe më të mëdha ka bo. Mirë po Allahu xhela xhelalu kam ja bo punët e tyre pluhur e hi. Pluhur kam ja bo Allahu xhela xhelalu punët e tyre. Pse? Se nuk janë bo sinqerisht për Allahun xhela xhelaluhu. Sinqerta nuk janë kon punët. Për atë arsye Allahu xhela xhelaluhu kam i bo pluhur, kam ja bo punët e tyre. Enes radiallahu anhu thot: vërtet Allahu xhela xhelaluhu nuk i bën zullum robit. Nuk i bën zullum robit. Nëse ka bo punë të mirë, atëherë ja jep në dynja. Nëse është pa besimtar, ja jep në dynja, sikur që është thamë, ja jep shnetën, i jep pasuri, ja run familjen atij prej të këqijave që mos me godit në ndonjë sen e keqe. Mirë po besimtarin, Allahu xhela xhelaluhu ja vënon sevapin për ditën e gjykimit. Na që pa agjerojmë, apo e marim sevapin mas Ramazanit? Jo, e kena të regjistrum. Ajo është të regjistrum. Edhe ajo është në të hardiskun. Allahu xhela xhelalu e ka regjistru në të hardiskun që ajo nuk ka mu fshi. Edhe me bo format, nuk fshijet ajo, se është e regjistrum. E në ditën e gjykimit, ka me në nëzër librin, neve ka me thënë, nare lexoj librin tem. Ata cëllet e marin, do me thënë, librin prej anës së djath, edhe ka me thënë, mere lexoj namazin, agjerimin, zeqatin, respektin, punën e mirë, urdhërim në të mirë, ndalim nga e keqja e kështu me ra. Punët e mira kret meri lexoj. Mirë po pa besimtarit, wa amma al-kafir ka thënë fa yut'im bi hasanat ma amila biha fi dunya. Sa i përket pa besimtarit qafirit, Allahu xhela xhelaluhu sevapin ja jep në dynja. Derisa kur bo dita e gjykimit, kur shkon te Allahu xhela xhelaluhu, mos me pas asnjë sevap, asnjë punë të mirë mos me pas. Edhe pa besimtar kanë me pas dënimin si mas kufrit të tyre. Se ka tash, do me thënë, kufri nuk është një dhoj. Ka mund si dikush e mohon Zotin, ka dikush e mohon edhe e shan, ka dikush edhe talët, ka dikush bën ato, do me thënë që dënimi ati nuk është njëjtë sikur se një njeri me thënë valla s'po fali namaz. Mirë po dënimi ati që thot s'po fali për dhum namaz, atëherë dënimi është edhe më i ashpër e ati.
Allahu Gjelle Gjelalu thot alladhina kafaru wa saddu an sabilillah zidnahum adhaban fawqa, ata cilët e kanë mohu dhe kanë dal nga rruga Allahu Gjelle Gjelaluhu, ne ja kemi shtu dënimin atynve bima kanu yufsidun, në atë që bonin çrregullime, do me thënë tokë. Allahu Gjelle Gjelaluhu neve na tregon për munafikët, hipokritët, thot innal munafiqin fi derkil asfali minan nar. Hipokritët, munafikët janë gradën më të ulë xhenimit. Munafikët, dyftyrshit, janë gradën më të ulë xhenimit. Paramendo, edhe qafiri është më naltë se munafiku. Qafiri, marku që u kon me kryq, ose stanko që u kon, ajo është pak më naltë se munafiku, se hipokriti. Pse? Se rreziku i munafikut është shumë më i madh se i shkavit. Se e dinti ato që e ki armik, mirë po munafikun mendon se e ki jaran, e ki të afërm, mirë po ai nanën tjetër ta gropon, ta hap varin edhe çon aty, do më thonë ta bën kurthin. Për këtë arsye Allahu Gjelle Gjelaluhu neve na ka tregu se munafikt e kanë gradën më të ulët në zjarr xhenimit. Në çka do të pyetët robin ditën e gjykimit? Çfarë pyetje ka me pas? Cila është pyetja e parë që do të jepet në ditën e gjykimit? Ndoshta dikush mendon se ai është shqiptar, apo je boshnak, apo je turk, apo shka, ku po ta di shka? Jo vëlla. Pyetja e parë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu me një hadith se do të jetë namazi. Pyetja e parë që do të pyetet robi është namazi. Mirë po dhe pyetja e parë që do të jepet është gjaku mes njerëzve, do me thonë, pse ki vrati këto? Pse ki ardhe dhe ma ki vra babën tem? Pse ma ki vra vllaun tem? Pse ato, pse këto? Do me thonë në gjak. Dikush mund do të me thonë, po qysh mi lidh këto dy hadithet? Dietarët kanë thonë se me çështjen e Allahu Gjelle Gjelalu mes teje dhe Allahut, Allahu Gjeleshan ka me të pyet për namazin. Mirë po mes çështjeve të njerëzve, Allahu Gjelle Gjelalu ka me pyet, do me thonë, gjakun, pse ti e ke myt filanin? Po vallaj më ka pas fajde në borç. Pa për fajde a mytet njeri? Për fajde a mirët shpirti? Për 10 euro, sikur që shka ndodh në Amerikë, e ka mbyt shokën për 10 euro. A mbytet shoku për 10 dollar? Jo vallaj, nuk mbytet. E kështu që pyetja e parë që është që jep, do me thonë, njeri në ditën e gjykimit është namazin. A e ke fal namazin? Allahu Gjelle Gjelaluhu na tregon neve për banorët e xhenemit. Thot ma salakakum fi saqar. Çka ju shtyvi juve në saqar, në zjarr xhenemit? Qalu lam nakum minal musallin. Nuk kemi kon namazli. Apo e shef vllai jemi dashur se Allahu Gjelle Gjelaluhu nuk të pyet ty punë tjera. Ato tani vin, jo që nuk të pyet. Mirë po randi numër 1 është namazi. Si ta ke namazin, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se punë do të jenë ma lehtë, ma mirë. Mirë po nëse nuk e ke namazin, atëherë punë ka me kon ma vështirë. Ki me pas llogari ma të madhe. Edhe ma të lashe ki me pas nëse nuk e ke namazin. Mirë po nëse e ke namazin, atëherë ki me pas ma lehtë anej. Pse? Se namazi është shkak kryesor që të pështon ty prej zjarmit xhenimit. Si ta ke namazin tamam, do me thonë ti ka mundësi me shpëtu Allahu Gjelle Gjelalu të fal. Ne e tregum edhe hadithin javën e kalum. Allahu Gjelle Gjelalu kur ka me afru robin ditën e gjykimit, ka me thënë, o robi jam, ti e ke bo qëtë gjynan qëtë dit, që njerëzit kërkush nuk të ka pa, jem shel vet, edhe kërkush nuk të ka pa hiq, je siguru, gjitha senet i ki siguru. Mirë po, unë ta kom falat dit, edhe unë sot po ta fali. Mirë po, në qëse e ke namazin, në qëse e ke namazin, nëse se ke namazin, mos prit mëshirë prej Allahu Gjelle Gjelaluhu.
Mos prit mëshirë, mos prit rahmet prej Allahu xhele xhelaluhu. Si mundet një njeri, një musliman, mi thon vetës musliman edhe me prit mëshirë, rahmetin Allahu xhele xhelaluhu, kur ai nuk është në gjendje një namaz me fal. Ai nuk është gjendje një herë sejdë me i ra Allahu xhele xhelaluhu krijuesit, që vallahi këtë bukuri që na ka fal Allahu xhele xhelaluhu, kur nuk mundet njeriu me e bo. Këto të mira që na ka thënë Allahu xhele xhelaluhu, njeriu kur nuk mundet me bë këto. Edhe nuk mundet me një namaz vetëm me një namaz me shpëtu nga dënimi Allahu xhele xhelaluhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: askush prej jush nuk mundet me hyrë në xhennet me punën e vet. Tha: na as ti ja Rasulullah? Tha: as unë. As pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sa po kushton vesh nimeti i synit. Apo e shini vëllezër, ne me vetëm me sy, me një sy me bo me pa, po shojmë senet të mira, po i dallojmë gjyrat, po i dallojmë shkronjat, po i dallojmë parët, po e shojmë do me thënë nimetet Allahu xhele xhelal që ka kriju. Shkote një i verbër që nuk ka, shkote një i verbër që nuk ka, këqyre do me thënë, aj që ka të kishte me thënë, ty Allahu xhele xhelal ti ka dhënë dy sy. A nuk meriton Allahu xhele xhelaluhu mi bo sejdë ati? Njerëzit po shkojnë edhe pi bojnë parave sejdë, njerëzit po shkojnë edhe pi bojnë tyrbe sejdë, Allahu xhele xhan nuk janë gjendje mi bo sejdë. Për atë arsye Allahu xhele xhelaluhu në ditën e gjykimit ka mi ndal ata njerëz nuk kanë me mujt me shku edhe mi bo sejdë Allahu xhele xhelaluhu. S'kan me mujt, ndoshta kanë me dasht mi bo sejdë mirë, po s'ka me leju Allahu xhele xhelaluhu. Kjo është sa i përket namazit. Allahu xhele xhelaluhu thot: fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat. Kan me ardh pasarësit e këqij, që kanë me lënë namazin. Nuk është puna që me lënë tërësisht namazin, me lënë krejt pa e fal. Jo. Ka thënë ata të cilët e vonojnë namazin, prit edhe pak se po lun Barcelona. Prit edhe pak se filan seriali po lun. Prit edhe pak se jam me filanën tunajt, ose jam të fol në Facebook. Prit, namazi po shkon, Allahu xhele xhelalu po mundet ty me të prit. Mirë po filmi jot edhe Barcelona jot nuk po mundet me të prit. Allahu xhele xhelalu ka thënë: fa sawfa yulqawna ghayyan. Fa sawfa yulqawna ghayyan. Kan me hull ngaj. Ngaj çka është? Komentatorët e Kuranit kanë thënë është një kopsh në xhehenem. Ai njeri do me thënë ka me hynë në xhehenem pse ka vënu namazin. Ai njeri ka me hynë në xhehenem pse ka vënu namazin. Allahu xhele xhelalu ka thënë: fa wailu lil musallin. Mirë për ata namazlit. Jo vetëm kaç, për ata të cilët e vonojnë namazin, nuk e falin kohën e vet. Neve kur të na vjen koha e futbollit, neve kur të na vjen koha e lezeteve, knacive tona, vallahi kret punë t'i lojmë. Kret punë t'i lojmë, vetëm me shku në kohën e caktuar. Mirë po ti se don Allahun xhele xhelaluhu, ti se don Allahun xhele shanuhu, ti nuk po e don xhenetin Allahu xhele xhelaluhu, me fitu xhenetin Allahu xhele xhelaluhu, ndryshe nuk fitohet xheneti, përveç se nëse shkon edhe i kryen ato obligime që na ka obligu Allahu xhele xhelaluhu. Për ndryshe nuk ka mundësi me fitu xhenetin. Wallahi, mos të mashtrohemi me pralla edhe me prallat e njerëzve me thonë: hajtë se Allahu xhele xhelalu është i mëshirshëm. Jo vlla, jemi dashur. Qysh është i mëshirshëm, ashtu është edhe i ashpër. Apo e sheti një dënim kur po e çon Allahu xhele xhelalu, po e merr edhe të mirin edhe të keqin. Raketa ta që po binë Siri atje, as po mundën mu munda fëmija, po edhe fëmijën për e zen, edhe plakin, edhe ato që në kolic, edhe ato që është në shtrat, kretve për zen. Pejgamberi a.s. ka thënë: Allahu xhele xhelaluhu kur e dënon një popull, e dënon të mirin edhe të keqin, pastaj ata ringjallën si mas një jeti të nëve. Kështu që, nëse dëshirojmë xhenetin Allahu xhele xhelaluhu, nëse dëshirojmë që me shpëtu prej dënimit Allahu xhele xhelaluhu, s'pari duhet ta kemi kujdes. Të kujdesemi për namaz.
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shumë qartë neve na ka tregu se pyetja e parë do të jetë namazi. Nëse ti nuk e ke namazin tamam, çka ka me të pyet ty? Çka ka me thënë o robi jam pse s'ki fal namaz? O robi jam pse s'ki bo sejdë? Vall, a ka më kon në arsye ne me thonë, vallahi ya Rab, unë i kom pas 4 fëmijë, e kom pas grun, e kom pas atë, e kom pas këto. Po Allahu Gjelle Gjelalu kur na ka kriju neve, Allahu Gjeleshanu e ka dit se filani ka me pas grua dhe ka me pas fmi, edhe ka me pas provat shumëta, edhe ka me pas fmi të smuta dhe ka me nga mas mjekve non stop. Mirë për namazin mos e le. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muadh ibn Jabelit i thot, o Muadh, thot namazin obligative mos e le, edhe në qose djegin, edhe në qose vdesësh edhe shka të dush bon, namazin mos e le. Namazin nuk bën më ulan, se është pyetja e parë që do t'jipet. Në qose ti në këtë pyetjen e parë dështon, çka pret më masa nej? Do me thonë ti po dështojsh namaz, që është do me thonë vetëm mu mundu me trup, mu qu me fal namazin. Po çka vjen tani pyetja e dytë me dhon zeqat? Ku japish ti zeqat pas Zotit? Kur ti nuk namazin nuk e falish. Kur ti s'po lypet prej te e pare, prej te po lypet mu qu me fal namaz, me kry një obligim prej obligime të Allahu Gjelle Gjelaluhu. E ku i jep ti 20.000, 30.000 euro? Ose 5.000 euro, ose 2.000 euro, ku i jep ti? Andaj, duhet kemi kujdes. Duhet kemi kujdes për namazin, se namazi është pyetja e parë. Dikush mundot me thonë, para se me hynë provim, abe profesor tregoma një pyetje, për shembull, çysh vjen pyetja? Pejgamberi a.s. na ka tregu neve pyetjen. Tash ti gjeje përgjigjen, bënu gati. Na ka tregu pyetjen. Pyetja e parë është namazi. Nuk të ka thënë, a ki mu kon shqiptara shka ki mu kon, jo. Ka thënë pyetja e parë që do të pyetet njeri në ditën e gjykimit është namazi. Pyetjen e ki, shkruaj përgjigjen, jepe përgjigjen. Atëherë mos talojmë këto anash, se kjo është ajo që ka me na shpëtu neve. E ke namazin, ke me shpëtu vlla. Se ke namazin, na munëm boll deri në mëngjes mi bë rrafsh, edhe mi thonë se shumë mirë është puna. Hiqse zemrën e mire ka pas, shumë mirë është puna. Mirë po pejgamberi a.s. s'po na thot neve kështu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu neve edhe në detaje, edhe gjitha senet na ka tregu që na afron të xheneti Allahu Gjelle Gjelaluhu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu që dadhimi mes muslimonit dhe jo muslimonit është lënia e namazit. S'ka nevojë tash me thon hoç ti çfarë mendimi e ki. Pejgamberi a.s. ka mendim, na s'kena mendime. Ne pasojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ana mundë me bë çef, edhe me thon vallahi ky në gradën më të lartë xhenetit e ka, edhe pse ka vdek me alkool. Na mundë me bë çef njerëzve këtu. Mirë po përgjigjen e ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe pyetjen na ka dhënë neve, mirë po ka kush që mundohen me u përgjigj kësaj. Pasi që kryet do me thënë pyetja, atëherë vjen puna për me i peshu, apo me i peshu veprat tona. Allahu Gjelle Gjelaluhu thot, wa nadha'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamah. Kemi me qit peshojën ditën e gjykimit. Pse? Mu mat punt. Me këqyrë se ti Hasani atje që ka punu, dikush që ka dhenë hakin, dikush që ka punu, që është shu natën, me fal namaz natës, do të mja dhenë hakin ati. E kështu që ka thënë Allah, fela tudhlamu nafsun shay'an. Kështu që as një shpirtit nuk kam ju bë zullum. Pa marr parasysh kush është, pasanik, djali pasanikut, djali mbretit, djali kryetarit, kush është në të është, ai njeri ka me marr hakin e vet. Edhe zullum nuk kam ju bë kërkush. Kërkush nuk kam i bë kërkujt zullum. Se kam uvnu për shoja, edhe kanë me këqyrë. Cëlla punë do me thonë, a ka e mira, a ka e keqja. E kështu që të mundohemi që në peshorën tënë
me pas punë sa më të mira, sa më të mira me namaz, sidomos puna e namazit. Mos me lën pa marr parasysh çfarë punën e tjetë. Namazi mos e lë. Namazin mos e lë, se namazi, vëlla, jemi dashur, të largon prej punëve të këqija. Namazi, Allahu xhele xhelalu ka thënë, vërtet ka thënë, namazi largon prej fjalëve dhe punëve të këqija. Ani që bësh gjuna, ka me të nalë namazin një ditë prej ditëve, se na kret jemi gjunaçar, na kret bëjmë gjuna, deshtëm apo nuk deshtëm, mirë po me namaz pastrohet kjo. Namazit pastron, edhe namazin një ditë prej ditëve ka me të largu ty prej punës të keqe. Kështu që në peshorën tënë të jenë punë sa më të mira, që kur dalin ditën e gjykimit, kur do të matën punë, që ajo anë ku janë punët e mira të jetë më e randë, që me shpëtu prej dënimit Allahu xhele xhelaluhu, se pa punë të mira, vallahi shumë vështirë ki me shpëtu, shumë telashe është me shpëtu pa pas punë, se s'ki bagazh, s'ki pare, s'ki bonusa. E krejt që të punë që i bëjmë sot, këto krejt janë bonusa për neve, që kur do të dalim ditën e gjykimit, na i shojmë ato. Dikush vjen ders, nuk ka se vapë, nuk ishen ato se vapët, mirë pa ato të regjistrume janë. E mërë dikush i lexon një faqe Kur'an, pejgamberi alayhis salam ka thënë, për çdo shkronjë, për çdo harf, ka me pas se vapë. E ka thënë, jo elif lam mim 10, po ka thënë elifi 10, lami 10, edhe mimi 10, 30 sevapë. Dikush i ka po 6 hatme në Ramazan, mirë po në fundi Ramazanit nuk i ka pas sevapët aty. Ato Allahu xhele xhelalu ja qet një ditë kur ka me pas nevojë për me shpëtu prej dënimit Allahu xhele xhelaluhu. Elusim Allahun xhele xhelaluhu që punë tona të jenë të sinqerta për Allahun xhele xhelaluhu. Lusim Allahun xhele xhelaluhu që përfundimi janë të jetë përfundimi mirë. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. ليه دنيا الناس بتقسى كل